Alo? O Elio, o c'ha la buona pure Elio. O qui io ma cu. Si che la susso, non lo fanno fare. O semi, po c'te boia mërbur me pun edhe mu. A se a rofo, po kemi fotor të matë në e? E mi, po pse më bon telefon ti, apo mos kendo një halë si gjithmonë? O ta një e di ti, pështu e kam mu, me halë me gjëra? E di, e kam parasysh. Kam një halë të matë. Një halë që vetëm ti mund të gjithë e shoku. Po? Po, ma kujdesi është halë i matë, në? Po, hajtë të ndihje njëra të halin tatë. Shiko këtu, a vete dhe i të latë e sot t'ja marrësh atë makinë? Atë Lamborghini? E, atë, t'ja marrësh. E mi, po, përse të duhet mërbur? Po, jam qep njërës mërbur të nëmba, kamës dhe nuk disi t'ja i shtrurë. E mi, dhe i se njëri, po, për mua, dhe i se një delqon? Po, dhe po s'doli, ma së mërziti, se i t'ashe bukur me ljule me gjara. E mi, raj, shihem. Aj, dum, t'ashka dhe gjara. Po, tali se rapi shumë atë punë namës. Që një ma, që atë kinë që ka? Ma tja nuk është atë një për njohë. Pirinzi, nuk mund të duash atë, ajo si ka zero. Mirë, babu, kur të duash ti, si të duash ti, qka të duash ti? A ti do të mështetë si ka marë parasu. Je i malë, babu, të duam, kë, mua pa anë. Anë pra? Shpar të kështu për Dhe sa të pëtesim ne, e këtë priti për të prekur autobusin. Ding-dong! Ua, për vikur, dhe të pravazere! Hello! Të pif të e zeta të pif, dhe që në shderove në kaf, që në shderove shë në kurqeder. Kaf, shkeni që në me kohë. Ti, në kërë kërë. Ua! Ua! Një diçka që fillon si e tillë, por që si dihet mbarim. Ftoj drejtorin e shkollës së mesme, doktor Ibrahim Temo, zotri Urim Kreka, të merr fjalën për shëndetse, njëkohësisht të ndaj të minjohjet për kontributin e dhënë në katedrat. Cilët me kontributin të tyre na ilzuan, na dhanë do ide që vazhdojmë edhe në kutje në forma të tila, mendoj që nuk është kjo era e parë që dhënësit të shkollës tonë mire në këto aktivitete, edhe jam i sigur që edhe në të ardhmen do të vazhdojmë me aktivitete të tila. Falenderoj edhe profesoreshën e cila me mundin e vetë tregoi dhe dha këtë frytë që për momentin neve pam, do t'i dëshiroja të tjilë profesorëve të tjerë në të njëjtër kapa të vazhdojnë dhe të veprojnë kama prasysh a i përkasin letërsis ose cilës do dëmë që dëmësit në të shkohë. Edhe njërë përimderim të veçantën dëmësit edhe të dëmësit. Në kapsirën profesorit të zinë i shpërndajshë. Falemderoj, një parë. Alperi Modra. Elmedina Shej. Bledi Shaqiri. Arma Osmani. Bicin Komitani. Katrina Kutishi. Lundin Mehmeti. Aljona Riza. Blidi Kita. Thank you.
Martina Ramani dhe Diar Selimi. Për skenografin e përkujdesë, Eduard Loga, një heri dhe aktor, në ndihmë të Fleti Beçiri. Pra, kjo diçka